Nëse nuk di, pyet dhe inshallah unë të tregoj. Brisku ka ekzistuar shekuj para se t'i vinë shpallja profetit Muhammed pashe dhe mëshira Zotit qoftë mbi ta. Faktet historike tregojnë për këtë gjë. Madje, tregohet se në kohën e profetit Muhammed pashe dhe mëshira Zotit qoftë mbi ta, vjen një delegacion, të cilët mjekrat i kishin të prera me mod, me model. Unë e thash edhe në videon pra që kam postuar, por edhe në videot e tjera, mjekra nuk është ajo që të bën musliman apo të nxirë prej islami. Por një musliman i cili e mban mjekrën, e mban atë sepse profeti Muhammed pashë dhe mëshira Zotit qoftë mbi të, e ka mbajtur mjekrën dhe ka urdhëruar që të mbahet mjekra. Në rregull?